Partia ekstreme të djathtë Alternativa për Gjermanin ose AfD shënoi fitore bindëse në zgjedhjet shtetërore të Turingis në lindje të vendit dhe doli e dyta në Saksoninë-Fshinje. Shumica e votuesve duan ndryshime, por ndryshimet politike nuk mund të arrihen pa forcën kryesore politike në Turingi. Jam kurios të shoh se si partitë e vjetra mund të arrijnë të formojnë një koalicion humbës që të jetë tërheqës për votuesit, thot udhëheqësi i AfD-s. Kjo është fitoria e parë së djathtës ekstreme në një shtet gjerman që nga lufta e dytë botërore. Partia sa po formuar e së majtës ekstreme, BSV, doli e treta. Megjithse ky ishte një rezultat i pritshëm, ai ka tronditur shumë aleat të Gjermanisë, duke përfshir Ukrainën. Gjermania është përkrasja e dytë më e madhe ushtarake e Ukrainës pas Shteteve të Bashkuara. Tani kjo është vënë në dyshim. Both the far right and the far left. Të dyja forcat, ajo ekstreme të djathtë dhe ajo ekstreme të majtë, bën fushat me thirrje për shkurtimin e ndihmave gjermane për Ukrainën, duke theksuar reduktimin e ndihmës ushtarake. Ata i bën thirrje qeverisë që më në fund të ushtrojë trysni ndaj ukrainasve për të nisur negociatat me Rusinë, thot Matja Neles, bashkëthemelues i Byrosë Gjermano-Ukrainase. Në periudhën afatshkurtër, analistët thonë se rezultatet e zgjedhjeve shtetërore nuk do të ndikojnë në ndihmat financiare të qeverisë federale për Ukrainën. Por vërehet një ndryshim i lehtë në retorikën e katër partive të qendrës. Disa prej tyre kanë përçafuar deklaratat ose kornizat e partive populiste dhe të ekstreme të djathtë, thot zoti Neles. Ministri i Gjermani Financave Christian Lindner i Partisë Liberale FDP, pjesë e koalicionit qeverisës, po bën presion që në buxhetin e ardhshëm ndihma për Kievin të përgjysmohet. Partia e tij fitoi më pak se 5% në zgjedhjet shtetërore të Turingis, dhe i friksohet se e njëta gjë mund të përsëritet edhe në zgjedhjet federale të vitit të ardhshëm. Është një betejë për mbijetesë politike, veçanërisht për liberalet që po bëjnë thirrje për shkurtimin e buxhetit për Ukrainën, thot Liana Fix, nga organizata Këshilli për Marrëdhëniet me Jashtë. Emigracioni ishte një nga çështjet përcaktuese në rritjen e së djathtës ekstreme, e cila vuri theksin tek jo evropianët, në veçanti tek emigrantët musliman. Por Gjermania ka strehuar po ashtu më shumë se 1 milion refugjat Ukrainas. Çështja nëse dhe si duhet të financohen dhe nëse duhet të kthehen në Ukrainë është ndjeshme. Kemi burra që kanë moshën e duhur për t'ju bashkuar ushtrisë. Ka një trysni në rritje ndaj meshkujve Ukrainas që janë strehuar në Gjermani për të nëzitur këthimin e tyre në Ukrainë, thot analisti Neles. To push them back to Ukraine. Partia Socialdemokrate e kancelarit Olaf Scholz vuri në dukje se shërbimet gjermane të zbulimit e kanë përcaktuar AfD-n si parti ekstremiste, dhe shtoi se fitoria e saj në Turingi duhet të shërbejë si një thirrje për t'u zhuar.